Trezori i Bankës Popullore, vetëm nga sekuestimi parave në kalimit kofitare, është më i rëndë për rreth 1 milion euro për çdo vit. Sipas drejtoresës së drejtorisë doganore, Natasha Radevska Kërstevska, edhe gjatë hyrjes si edhe gjatë daljes, qytetarët krahas doganës më së shumti tentojnë të kontrabandojnë para dhe ar. Vetëm vitin e kaluar janë konfiskuar 1 milion 200.000 euro. Po princip kako što kažete se švircuva se. Kontrabandohet gjithçka, drogë, duhan, ar, deviza, edhe njëra edhe tjetra i shtohet trezorit të Bankës Popullore. Më pas tekstili, këpuc, prodhime kozmetike të cilat shpesh janë objekt falsifikimi. Unë veçanërisht jam krenare për devizat e sekuestruara. Së fundmi gjetëm 152.000 euro të fshehura në një vetur, ndërsa para ca muajve gjetëm 107.000 euro. Krahas parave dhe arit, intervenim të shpejt duhet pasur edhe gjatë sekuestimit të sasive të mëdha të ushqimit dhe të kafshëve. Qenë të kapur dërgohen në qendrën për trajtim të qenve në Ministrinë e Punëve të Mbrenshme. Vitin e kaluar kemi patur më shumë raste konfiskimi të peshqve për akuarium, të preshkave, të qenve dhe këto për shkak të specifikës që kanë. Më shpesh shiten në kopshtin zoologjik, ku ka kushte për ruajtjen e tyre në karantinë dhe më pas dërgohen në qendrën për trajnim në Ministrinë e Punëve të Mbrenshme. Për dallim nga më parë, kur sekuestimi i mallit ishte në kompetencën e drejtorisë doganore, tani përgjegjësia më e madhe për shkatrimin, dorëzimin dhe shitjen e mallit të sekuestuar është në duart e agjencionit për administrim me pronën e konfiskuar, i cili ka të drejtë të dorëzojë edhe padi penale. Vetëm në 3 muajt e kaluar kishte disa tentativa për trafikim në sasi të mëdha të banave nga Indija.